Të nderuar shikues, përshëndetje. Sot është e dielli dhe është koha për përmbledhjen e javore të lajmeve më interesante të përgatitur nga ne. Kësaj radhe, përmbledhjen kemi vendosur të bëjmë pak më ndryshe se deri më tani, për të qenë ajo më atraktive dhe më informuese për ju. Çfarë e karakterizon këtë javë? Gjigati Samsung konfirmon lansimin e Galaxy Note 8 nga muaji i arshëm. Facebook ishte shënjestër nga hakerët, mirë por jeti social konfirmon se nuk është gjetur asnjë dëshmi se të dhënat e përdoruesve janë kompromentuar. Sistemi më i ri Ubuntu nga tani është gati për të integruar në smartphone-et Galaxy Nexus dhe Nexus 4, dhe po ashtu ky sistem operativ është duke u përgatitur edhe për tabletet nga Google. Është fjala për Nexus 7 dhe Nexus 8. Shkojmë tutje. Prezentohet LG Optimus G Pro në Korenë e Jugut. Është një smartphone me karakteristika të mira, duke përfirë procesorin quad-core 1.7 GHz Qualcomm Snapdragon, i mbështetur me 2 GB RAM memorie dhe me një kamerë 13 megapiksel. Hotmail nga dal ka dal pushuhet dhe do të zavendësohet me Outlook.com, i cili do të jetë një konkurent kryesor i shërbimeve Gmail. Microsoft premton se përdoruesit nuk do të përjetojnë asnjë ndërprerje në shërbimet e platformës Hotmail, dhe se çdo gjë, duke filluar nga email adresa, fjalëkalimet, mesazhet, dosjet e të tjera, do të qëndrojnë të njëjta. Shpresojmë se dizajni i ri nga Outlooku do t'ju pëlqejë. Këtë javë është zyrtarizuar HTC One, një smartphone më i ri nga HTC. Me këtë prononcim zyrtar, përmbyllen të gjitha thashë thëmet rreth emërtimit të tij, për të cilin është spekuluar se do të quhet HTC M7. Ky smartphone veçohet me procesorin 1.7 GHz quad-core Qualcomm Snapdragon, me ekran 4.7 inch Full HD, sistemin operativ Android 4.2, i mbështetur me 2 GB RAM. Për më shumë, lexojeni artikullin në fjalë. Nvidia zbulon procesorin Tegra 4i LTE2 2.3 GHz i dizajnuar për telefonat mobil. Është një procesor 5 bërthamor i cili vepron me shpejtësi maksimale 2.3 GHz. Verzioni më i ri Firefox 19 gatani është në dispozicion edhe për sistemet operative Windows, Linux dhe Mac iOS X, dhe mund të shkarkohet po ashtu në përmjet portalit ton. Pse Bill Gates nuk është i kënaqur me strategjin për telefoni mobile, informohonin në detaje në artikullin në fjallë. Shkojmë tutje. Një lajm i mirë për adhuruesit e brendit Nikon është sepse Nikon ka njoftuar për fotoaparatin të tyre të ri me 24 megapiksel me karakteristika të ndryshme dhe specifika të larta, duke përfshirë këtu edhe lidhjen VFI. Pra është një pajisje jashtëzakonisht e mirë e dedikuar për profesionistët. Përveç Hotmailit, edhe Yahoo-ja fillon me një dizajn të ri, në pamje të parë duket shumë i njëjtë si dizajni i vjetër, mirë po përfshin disa karakteristika të reja të mrekullueshme dhe shpresojmë se do t'ju pëlqen. Si që s'paralajmëru më herët, gjatë kësa jave është zyrtarizuar Sony PlayStation 4, pra është zyrtarizuar gjenerata e 4 të Sony PlayStation. Në këtë ngjarje, Sony nuk ka prezentuar se si do duket konzola
e re nga PlayStation 4, duke potencuar se ajo do të jetë një surprizë për festat e fund vitit. Janë prezentuar vetëm kontrollerët dhe ai kamera për PlayStation 4. Një lajm interesant nga vendi ka të bëj me IPCON. Nga tani mund të shikoni televizionin digital edhe në përmjet internetit ose në smartphone-et të tuaja ose tabletet. Si mund të bëni këtë, për më shumë lexojeni artikullin në fjalë. Google lanson pajisjen Google Chrome Pixel, një pajisje projektuar shumë mirë dhe që karakterizohet me specifikat të larta. Shkojmë atë tje. WhatsApp ndjer një përditësim të ri për Windows Phone, ndërsa Asus në anën tjetër lanson një kartelin grafike GeForce e dedikuar për lojra. Galaxy S4 me një opsion të ri të kamerës, thashë thëmë nuk kanë të ndalur, sepse për çfar opsioni të kamerës është fjala, lexojeni artikullin në fjalë. Mobile World Congress fillon të hënën, i cili do të mbahet në Barcelonë. Këtu do të shpalosim të gjitha të rejat për brendet e ndryshme, për inovacionet e tyre apo për produktet e tyre të ardhshme ose të rejat, dhe ekipi jonë do të fokusohet në këngjare dhe do t'ju njoftojmë për rrisit. Po ashtu, Google është në një proces të shërbimit për muzikë falas, dhe për fund është koha për ëmbëlsinë. Realisht ne nuk im porosit as një ëmbëlsirë nga fillimi e pulluçja, por është fjala për ëmbëlsirën e amebles. Vlerësimi i Samsung Galaxy S3. Samsung Galaxy S3 është një Android smartphone i projektuar dhe zhvilluar nga Samsung Electronics dhe njëkohësisht është pasardhësi i Samsung Galaxy S2. Është lansuar në maj të vitit 2012 dhe duhet të theksuar se më shumë se 20 milion njësi të S3-shit janë shitur brenda 100 ditëve të para të lancimit të tij në treg. Kemi bërë një varg të përparësive dhe mangësive të këtij smartphone, duke i përfshirë ekranin, procesorin, kamerën, RAM-in e të tjera. Hardware-i dhe dizajni i këtij smartphone është zakonisht i mirë. Po ashtu kemi vlerësuar ekranin, edhe zërimin e smartphone-it, kamerën, se dhe përveç tjerash, ne kemi bërë më herët një video vlerësim të këtij smartphone-i duke përfshirë pra përditësimin e softverit nga 411 në 412, në 411, 412, po, të Jelly Bean, të cili mund të shikoni po ashtu në këtë vlerësim. Si përfundim, a me ble Galaxy S3 po apo jo, duke lexuar vlerësimin në fjalë, vendoseni vetë. E nëse bazoni rekomandimin ton, përgjigja jon është, pa ndonjë hezitim, po. Pra, shikues të ndashur, kjo ishte e tëra. Shpresojmë se përmbledhja e vore ishte atraktive dhe informuese për ju, dhe deri në dielën e ardhshme, ju përshëndesim dhe ju dëshirojmë javë të mbarë.